aibă aceeași ceflagă. Erica a fost cătu. Me e kishe njerë të madhe shumë, me mori edhe e shkrim unë bërë. Edhe që një vatë e shumë një ta shumë, se edhe shumë një vitë dhe i poshe ka bërë shumë tani. Që tani, shiku një fje shpresa kërëve. Ka një kishe në Tiranë të voglin, edhe në shkollë edhe në punë atyre, edhe të jetën këtu e kishe. Qirë sara në një tjene, edhe kënë vetëme. Në ratë pare kam sotë gjenë që në jam semë të farë, jam nasim të tonë. Ate kam sotë dhe modën atia kam punatë. Një fatkesi e madhe. E shtë thërë se këtu kishë mosi, për s'kishë më zjerë fisë, s'kishë zjerë, ishtë sa budolleke. Që këtu ja t'i shkojnë që këtu, arriti zjerë, këtu, arriti në mes të fshatik këtu. Qikur nga ka në më njeri. Në të kërtu në Vreshta dhe në kasollet me barë, më dojnë.